Për këtë do të flasna sot për gibetin, e cila është kjo ma e keqe se me hongër coftinën, jo coftinën, për ma e keqe se me hongër mishin e vlaj tënë të vdekur. Gibet o vlaj së të ndërshëm, si cilë i prejnë është ndalët tash dhe me ndonë, a thuvallë qka dhe thot gibet, a thuvallë qka është të përgojim, për këtë na ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, për nga meri sallallahu aleyhi wasallam na ka definu këtë qështje dhe ka thonë, përgojimi është me përmendë vlavi tantë atë që nuk e donë, atë që u rendë ti t'ja thuash, për ka thënë ja rasulallah, për nëse nuk e ka, nëse nuk e ka atë që e thu, atër thot ti e ke shpif, i ke qit akuz lavi tanë.